Olive's Fruit Market në 22 mile dhe në Hayes. Dyqani që shet ushqime të traditës ballkanike, djath bullgar, feta dhe lloje të tjera. Mish të freskët, viçi, sherre, pule dhe produkte të mishit për byrek dhe kebab nga Balkan Meat. Fruta dhe perime të freskëta nga të gjitha llojet e stinëve. Ushqime pafund. Ullinj, vaj ulliri, ëmbëlsira, produkte të konservuara e të tjerë. Në Olive's Fruit Market gjeni ushqime me kualitet dhe çmime të arsyeshme. Olive's Fruit Market, gjithmonë ju mirëpret.